Djalin e dytë edhe dy qika i qova. Këta qerë që shna i knarë se thesha këta tip të rregulloj Do këtu. ishim i lon këtu. Se s'kem konë i knarë se si të po shkon për që dujt po hupin kejt. Po hupin, a. Tani ku të shkon gjali, shkon vjen nipi, e stërnipi aty të mo jesin që aty, edhe mo. Edhe këto e kam tretin gjallë këtu. Po këtu edhe kjo e djalit, a? Kjo është e gjalit. Bet, a? Dolën gurbet 1977-ën. 2012-ën e lash Zvicrën, edhe më thanë ti mos ki me punu. Këto kejt Zvicra i ka Pa bo. Zvicër problem. Pa problem. Kur unë e për veti s'kisha mujt kur gjo me bo pa shtet që aty. Gurbet jam konë me pruk trenit, jem dhec i 10 punëtorëve, jem konë 20 A vjet. punë e rëndë? Punë e ranë bëll, po veç ti me punë veç e qanë, se Po, ndryshe s'mund. Ndryshe s'sejt. Pak, 2-3 vjet, edhe mëse pas më kthymi një herë këtu. Për 2-3 vjet unë Për 2-3 vjet. Aja tani u vazhdoj edhe u bo. Përshëndetje për krejt, jena në fshatin Gërmov, edhe jena taku me Faleminderit, bacin. Bashine, faleminderit edhe të njohshëm Emrin? me ju, Hasan Hasani. Na dolëm kushëri. Kusheri. Kushëri dolëm. Po kusheri. Unë e pi Malishevës kushërin Gërmov, kushërin s'ma ka Gërmov. marrë mendja. Po çashtu. A pju kallzojna ka dolëm, Ket, qysh dolëm njofshëm. Po, si, dashëm veç kjo biseda e këtu i që keni ardhë ju me bisedu, edhe kemi ju kem taku me juve, ju falenderoj juve që keni ardhë, edhe faleminderit shumë. Po si Hasan, apo na kallzon ju pi Malishevës këtu trauma? Po, pi Malishevës tram, që ish 1964-ën, me të 15-in e janarit. Pe mon mena. E moj men, i më konë 12 vjetë. Edhe, pi që atëherë të marrë nuk i harroj ato kurrë. Keni ardhë këtu. Këtu jena ardhë. Edhe këtu i kërë jena ardhë, faleminderit, këtu jena të knasht, me kojshi, me familje, me kejt, jemi të marrë, pa kur farë problemi. Ku keni jetu së herë? Qëtu a ma Qëtu, qëtu kemi. Qëtu kanë Qëtu shtëpia. kanë shtëpia. Ja, sheftë o konë qëtu shtëpia. Qëtu O kanë konë shtëpia. e vjetra. Po. Tani masane e kom nreq këtë shtëpi këtu, edhe këto e kom tretin gjallë këtu. Po këtu edhe kjo e djalit, a? Kjo është e gjallit, këto e tretin, edhe e pleme është e gjallit tretë, që aty është. Po. Edhe i kemi tani qëtë pjesë që tu, shka i kemi marrë, qëtë pjesë që tu 25 ari, janë, shka i kom drejt shpijat, këtu për gjem. Edhe e kom drejtu, e kom marsu, e kom A u rregullu mërzite shpijat. kur e latë në atë vend? Po, u mërzitëm, po është një punë që ma rahat jam kur jam i knaqt. Po qa është? Se këtë me hec knaqësinë e këtë botës me pas, kur ti jesh i knaqt, i je i Kur qetë, je rahat. je rahat, edhe qashtu. Edhe tani dolën gurbet. a? Dolën gurbet 1977-ën. 77. Qysh ashtu me një dhandër të kushërinës. Edhe që i thandri kushërinës, ke kysmet më drejtoj ketë, edhe ma boni atër vizën edhe u drejtova, edhe Edhe i marove këtë shtëpi. I marova këtë Që kjo e shtëpi, djalit, që kjo e që gjalit, kjo, që kjo. Edhe Edhe që kjo. kjo. Po, Po. aty në atë katrit atë në skej. po. Po, atë unë e kom pas për para kur e kom marrë, atë qëtë pjesë e kom ble. Hajde vazhdojmë nga Po. pak. E tash ti je me të katrin, a? Tash me të katin këto jam. Tani jam me shoqen edhe jam me gjalin edhe me një mes edhe një nip. E, ja urujt Zot. Po, e këto janë pak shkoha, pa si vonë, shkoj e tina, po që ashtu rotës. Veç jam i knasht ball me këto që i kam para syve, e Elhamdulillah. para vetës Ja, edhe krejt, pa kur farë problemi. Këto janë të përënijës, po Allah i Gjellë Gjellal më ka drejtu qysh mi 2012-ën u bën 60 vjetë në Zvicër, që hy për në fuqi për me dalë për në zi. 2012-ën e lash Zvicrën, edhe më thanë ti mos ki me punu. Ti Se mos ke me punu. po s'ki me punu se i dalë për në zi, më kemi bën ligjin njëjtë edhe pa kur Shir, shir. Hajde ka dal, ka dal. Edhe Po kemi- këto punë kej që to Zvicra i ka bo. Këto kejt Zvicra i ka Pa bo. Zvicër problem. Pa problem. Që to s'kisha mujt kur unë e për veti s'kisha mujt kur gjo me bo pa shtet që aty. Po mos pare e falenderoj që shneta mu më ka punu, Qa për jo fillim më edhe rëndësi. të i mbarem. Me shka je marrë në gurbet a që? Gurbet jam konë me pruk trenit, jem dhec i 10 punëtorëve, jem konë 20 A vjet. punë e rëndë? Punë e ranë bëll, po veç shumë më kam nimu qaj vend, qaja kohë 20 vjet që më ka nimu shumë. E që më ka nimu që shumë, ka përkra shumë, edhe i drejtova kejt, pa kur farë problemi, edhe me firmë jemi knaq, me Zvicër, me kejt, edhe ato u pitesen më u Në krynë. cilin vend je konë Zvicër? Kanton Lucerni, Dagmersell. Kanton Lucernit. Po, Aty Dagmersell. gjermanisht folet, a? Po, aty gjermanisht folë. Keine Deutsch. Keine Deutsch. E ka- Po, e qashtu. Edhe u bo mirë për marak. Edhe jem kanë të për udhë të hecë, kur erdha në aksham, po më thot birovisti nalt, ti tha me ardhë, edhe me bisedu diçka për këtë një diçka punë. Shkova që nalt për, për bisedoj, tha qish tha, qish tha, tha ki, tha edhe dy javë me punu, edhe mo ti me lënë Zvicrën, se u bo 60 vjetë. Për dy javë tap tap të kallzun, a? Kallzun. E ashtu e kish na qikën, e qika mu bindeske letrat e mi drejtoj ke krejt. Tha, bo, tha unë thash Paris, qikës në të punej kur gjonë. Bjedova, që nuk rregullova krejt edhe i drejtova krejt. E bënë më të festën, e shku me, e bënë një festën që këm dalë penzi e krejt, edhe shefi e krejt ju drejtum. Udhëhec shumë 500 punëtor, erdhën aty për mu faleminer edhe më bon A u mërzite? Pak u mërzita. A? Thesha vetë me veti, a thu jem konë një herë këtu, as jem konë. Edhe u A je konë më pej që i kilon? Jem, jem konë, e kom shku e po, Sa njejt më, a? so i njejtë mo. Dhe qysh, e, ka dështimet mëdhaja që nuk, nuk i përballos se aty me punëve që qanë, se Po, ndryshe s'mund. Ndryshe s'sejt. A, a po më kallzon pak ti mu, qysh jetojshe në atë vakt? A e ke pas grujën, a? Ke Unë marrë dikon, a i ke qysh lanë 15 këtu? po, Këtu i kom lanë, 15 vjet kom jetu pa grua hiq. Vet. Pa fëmi, pa kurgjo, e mas 15 vjete, tani i mora djalin e, e dytë edhe dy qika i qova. Këta qerë që shna i kënarë se thesha këta tip të rregulloj Do këtu. ishe mi lanë këtu? Këtu për me pas afërsit afër vetit. Qa është? Se farasish e kujtesha atë plesnijën, e kujtesha rene që shvinë edhe mos me pas kur far, kur far gabimi heq, me shku këtë mirë. Edhe sheqer pi Zotit, me mise, me nipa, me mesa, edhe stërnipa i kam. Edhe veç një e morën në Zvicër, a? Veç një edhe dy qikat. Edhe që ato u pajtum, ai ai është jeta në aty shpinë e vetë e ka. Ai në Zvicër krejt, po Ai në jeton, a? Zvicër po jeton edhe me gjemt e vet, me krejt. U martu? U martu. Shqyqër. Bi mirë shumë. Këtu sa i ki këtu? Këtu i kam tre. Tre. Edhe këtu i punojnë, Hajde hecëm ka pak. këtu punojnë të tret, punojnë, Shqyqër. se cilin punat vetë, sa me thonë me jetu, e se unë i, i kam punë të mirë, por sa të jam... Shpijat i kanë, Shpijat mira i puna. kanë, që kjo kryesor është e kryme, pa kur far gabimi, par probleme. dhe. Për tjerat. Për qerat ma ato E vetë pse i si punë. merr shekejt? Se s'kem konë i knaste, si të po shkon për që dujt, po hupin kejt. Po hupin, a? Tani ku të shkon gjali, shkon vjen nipje, stërnipje, aty të mo jesin që aty, edhe mo knaqësi s'ka, për venin tonë s'ka. Se pasoni ma e madhe se veni yt nuk ka këtë, këtë botën me ta thonë, nuk, Po thua. nuk është. Nuk ka ndryshime kur gjo, këto punë kur, e, kur jeti në vend huje, këto e len, aja është, Kur shkove sefte, kur shkova sefte, atë erdh shtirë. merr shtirë, po e me nejsha për pak, 2-3 vjet, edhe më se pas më kthymi në herë këtu. Për 2-3 vjet unë Për 2-3 vjet. Aja tani u vazhdoj edhe u bo. Gjuhën e mësova aty tani. Po kadal, tani kadal. kejt, e faleminderit Zotit, udhëheqësi, punën, renin, kejt i kom qu. Kur hina aty, më fale, kam falenderu, i kom nejt puni gat, punës Apo gat. ma kallzon naj moment tron kur e ke pas atë. Një moment tron e kom pas, dy momente trona. Hajde. Që shpijën të Po kejt ren, i kom pas dy rrezike. rrezik. Rrezike kom pas. Hajde. Montazha kur i bëjshim elementat i nreq për rreth rrugës me montazh. Po. E që aty qish para 2 muj dite, para 3 muj dite, një punëtor i jemi, Gjerman, edhe një Spanjall, që aty kanë dek, këmet dekun. Po. a. Që mi kur e konën, Qysh me të ndekun ata? ata metën, elementi kur e konë të që përpjetë, e konë pa edhe në shenjën me që përpjetë sajlën, nuk mund është ti me, me bo kur gjonë. Ai edhe e qanë salën përpjetë, edhe kur e qanë salën përpjetë, o kom para rrugës të, të ngri aty, edhe ai Gjermani e konë për s'kejnë të nejtë. Kur i ka ra Gjermon, o këput sajla, e ka mi Gjermonin ven, a këtë spanjolli e ka këput konë për E para. ti pshtova? Ja, unë s'jam konë të punu, unë mas tre muj ditë jam shku. Edhe e kom rok, e fitova renin, tha ti, tha duhesh me kom për qëtë punë. E qatë shtaj ma të mdhaj. Tani edhe unë e kom pas një rrezik ma që të kallzova. Jem konë me tempera për rreth autobanit të ndriq e betonin, mi montue këtë ato gropa të qershin me ndriq fundamentat për me ndriq betonin tonë. Edhe unë e pi temperis jo nisën sabah, në kësha me që kur zdryp, në veç buk hongsha që aty krejt. Edhe e pash një do ondra, ma vetën më lajmërun, Ti tha nesra po më konë, po më dridhen, thash, tha ti tha nesra je rrezik veç Në ëndërr, a? Në ëndërr, kur çova sabale, po më dridhen komt. Kur jam dal, te këqyri, thash i lajre, bi, shka u bo kjo puna jote? Jeme. Tha edhe jem shku aty, përreth asfaltit, për marrë fshisën, ka nënë, gjysë nënë sati, për marrë fshisën me fshi, edhe ai që e qelke, e gropat, e ka pas sikur bunarin kur ta qelë, natë e ka pas pllakën e firmës e qenaltë. Po. Edhe unë jem shku e kum po fshi asfaltin me fshis, kur e kum kthy kryt 5 minuta sa bo, ai to e shku në aty, unë e kum konungj, aja pllaka a qenaltit ka ra në temper. E kur ka ra në temper, ku jem konë në ungj, po mos Allah, unë me pas konë që aty ungj, nuk ish në sa diq. Mos livret që, a? Ama jem konë të fshi me fshis, po Allah i ka desht. Ka desht ka ruj. Kur e kom kthy, kom kqyr, aja pllaka në midis karrikës tame, edhe u bo, A ta thej karrikën, a? E ka thy karrikën edhe drejt lagom raja pllaka. Edhe thash mo kur pllakë s'guxoni me vnu ju kush këtu. Shpalla, Edhe s'e kom lon mo. bravo të kohë. Edhe qatë e kom qu qashtu. Edhe në qatë elementin në rrezik, kur jemi konë të rrezik të ndreqit të sallë, kur ke fjale sajlav. Unë edhe i ndreqin ata sajlat, e i vnejsha edhe kur e qëtë, ata përpjetë jemi konë përës këtë udhës të punu. Aja përës këtë udhës, rruga krye, aja në tradar, rruga kryesore, edhe e marke, e marke, aj të një, unë i dha shenjë me që përpjetë. Kur e kom dhënë shenjë me që përpjetë, sa e lok put, a ka ra në rrugë. Kur ka ra në rrugë, nuk kam pas kera kurgjo. Unë jam kom për, unë mua e aruda për para, unë në cep, do i zelerja vënësh me elementa, edhe e drejtova. Kur ka këthyja rrugë edhe mu me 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 këput komt, mu më ka gjujt në, në trotuar, edhe mi ka hjek kundrat, edhe më ka gjujt. Po me Kur- pështu ke pështu. Me pështu kom pështu 5 minuta, mu në ndihmën e parë kishin thirr, kur e po kqyri, ndihma e parë aty. Tha, shka o bon këtë? Tha, ty, tha, se ti ke ra, sha, sha të ka gjetë. Se dishe ti. Se disha. Thash, ja, tha, s'ka nevoj, sa s'ky në shkoj në shtëpi vetë, unë shkoj në punë edhe kur jesapi. Me që ata, që atë rrezik, që atë rrezik s'kom pas kur fare, po një jetë teme, veç që po thejke Allahi, që aty Ndryshe s'bahet. ndryshe nuk bëhet. Me se pas që pi që aty, unë e mos sot Sot se shumë Si bashkë. shumë bashkë. Faleminderit edhe për te që ke, që ke ardhë që je munu, edhe shumë falenderoj. Se sot me bisedu jetën teme, ranin teme që shumë konë, shumë i knaqt jam. Shyqyr. Po. Alhamdulillah. E që kjo është shumë e, e marsume. Në Itali kon e ki thoni ti. Në Hajde Itali, vazhdojmë çik ne. në Itali e kam nipin Hajde gjalin, ecëm. gjalin e gjalit. Ai ka shku vet aty. Ai ka shku vetë se e ka, e ka gjetë një shoqa që edhe u martua që edhe ka metë. Shyqyr. Edhe ai ka një gjemt, i ka dy gjem, një gjallë edhe një Ti me qikë. stërnip, a? Unë me stërnip. Stërgjysh ti, a? Unë e stërgjysh. Sa Ai- vjet i ke bo? Tash i gom, me 12 mars i kom ba 73. 73 Po, stërgjysh. 73. Edhe një 15 me rrnu, po bëhesh Inshallah, veç, 5 gjysh. veç sa ka dhënë ai Zoti në altë aty, se tjetër nuk bëhet aty. Sa na i ka dhënë që to kemi mi shfrytësu, edhe Sot tjetër mujmi. shat mujmi. Qështu shkon jeta. O borrin e pas këtë mirë, gjel Po, brem. Shumë të mirë këtu. E thash frikë e ka kosit gjali, e ka A, drejtue. mi- Mirë e pas ka bo. E kom thurra thërrath, pa kur fra Qysh pe kalon ti ditën tash? Shka po Tash i bën? këto, mos pari, kur qona heci, shëtit në kapak edhe bëj namaz. Namaz. Namaz bëj, drekën, i qindijën, akshami. Sabah, po mund mu çu. Sabah ka një herë, Ka një herë s'po del, a? ka një herë, po se... Po na i qet ka një herë gona i ka Po, një herë. jo, e tani po duhet me nejt vetit gati më shumë. Veç i knasht jam, veç hala duhet me. Sa të ke mundësia veç, E për neve është namaz. Grujën gurbet se ke pas, a? Po, e kom pas pak kur, 20 vjetë. 20 vjet e ke pas, a? Po, dhe pas ke A pas. 15 vjetë i kom. A, 36 vjetë i kom bo. A u mësu kjo, a ju nejke atje? Po ju nek edhe ju s'nek, se gjysë, zemra a puna për gjysë, gjysë Po, gjysën të, gjysën atje. Që atë Qysh kush pe qon me to mirë? mirë shumë. Apo ma shumë pe të ngon a pengon? Ja, unë e pengoj ma shumë. Ti pengon ma shumë, Po. a? Tash i ki, unë e kam punën teme, e ka të veta, që të nësa për të veta, pa problemi, e ka pension e vetë, unë e kam temën. A ka punu atje? Jo, s'ka punu. S'ka Po punu. sigur jemi jemi e pagun këto edhe. Sh- A peshe ma mirë që e ke Po. marrë, 20 vjet, 20 vjet që Ama ris- penzion e ka, riski zotit. për riski që. Edhe atë me qatë fat e kja, kjo e ka pezin e vetën e tamën. Tash i jep sa do kjo për veti. Ti për veti. Të la pa më shti mrena pak me ma qitë një kafe. Ja, qashtu është na Fillim e patëm shumë mirë, kjo është sukses i mirë, kjo është punë e mirë, e marsume. A ta ka marrë me që ki mu zatet këto ditë, ta, Ja, ta, këto veç, si- veç të kom pika. Ja, qashtu veç unë thash, hajt çovat po heci, kur ju pash, thash shumë mirë e lam zotit, por po këshyri edhe ma mirë o bon. Shiqerin, sha u bo me këtë shiqer ti Do ja kafën, qita shiqerin a? edhe e kryta atë emrin, veç një kokër edhe si qësë më shumë. Si qëtë më shumë, a Ja, po ma në kom shumë pi mirë. shiqerit a? Kom pas, po kom pas 7, tani më ka met qashtu, edhe maj kom, nuk kom lënë më hyp hiq, pa kur far, veç më rujt edhe, Ruj, edhe, do të më rujt po më apo? thot, ki me hece, me hëngër ka pak, mos me hëngër shumë edhe ato i kom bo kejt, falë zotit nuk kam kur far pengese hiq, edhe jam i knast, nuk kam kur far dhimt e ma kur gjo, edhe shumë faleminderit zotit, jam i knast me kejt, Na të falenderojmë shumë. Faleminderit edhe për juve. Për që i keni- muhabet, për kafe, Që jeni për munu gjithçka. të këto, e jeni, jeni keni po hesni, po drejtoni, shumë i knasht jam me juve. Faleminderit.